Data 31 dhjetor shënon ditën ku të gjithë mbledhen e festojnë dorimin e viteve nga i vjetri në të riun. Njerëzit bëjnë përgatitjet e fund vitit, duke kujdesur që tryezave të tyre familjare mos i mungojë asnjë detaj. Pas 31 dhjetorit, më datë 1 janar, të gjithë relaksohen e pushojnë, duke e nisur ditën e parë të vitit me energji të reja. Në Durrës, orët e para të mëngjesit të sotëm, sheshi liria, edhe pse herët numëronte qytetarë. Dikush kishte zgjedhur të bënte xhiro, dikush tjetër të pinte një kafe pranë lokaleve që gjenden pranë sheshit. E ndërsa nga ana tjetër, dikush reflektonte pamundsinë për t'u guzuar festave të fund vitit. Njëri qëndronte buzë koshave të mbeturinave, duke u munduar të grumbullonte ato pakanoçe që do t'i siguronin mbijetesën. Për këtë të ri, me sa duket nuk ka fest, pasi qëllimi i tij vetëm dhe kryesor është përballimi i jetesës në kushtet e jetë të vështira. Ditën e sotme, qyteti bregdetar na pasqyroi dy realitete të hidhura të shoqërisë sonë. Nga njëra anë, ai që i gëzohet jetës me gjithë të mirat, dhe nga ana tjetër, ai që vuan deri në skamje, pasi nuk siguron dot as ushqimin.